Kam në studio Frrok Cupin, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit juve. Frrok ndërkohë erdhi në orën 9, gjoj edhe monologun. Je dakord? Interesant, ky format që ke zgjedhur është një format shumë interesant e parë. Dyta tema është interesante në kuptimin me interes publik. Sepse konspiracionizmi po na është mua më duket sikur është rritur. Është rritur dhe sidomos mediat sociale e kanë zgjeruar. Më do doja të komplimentoja për idenë se gjithçka jetë të gjendet ilaçi. Po, ju se keni thënë me këtë fjalë, po Schopenhauer i thotë marrëzia. Marrëzia tërheq. Konspiracionizmi është një lloj marrëzie, më thënë. Po, është vërtet. Kështu që ajo ka qenë lasht, kam përshtypjen se do të lasht, por, për fat të mirë, është njësoj si virusi, është më pak i fuqishëm se njeriu. Kështu që ata që realistët gjithjetën do t'jenë më shumë se sa konspiracionistët. Konspiracionistët bëjnë më shumë zhurmë, janë më tërheqin më shumë, të thash, janë ma gjepsës, marzijat, konspiracionistët. Exakt. Janë tërheqës. Njështë dhe marrë dhe gjera dhe marra, ka një loj sharmë, një loj sex appeal-i që nuk e ka një racionale. Gjera racionale bile janë e të mërzitshme, ha? Po, me mërzitët njëri me vetën gjithë ditën, do të dëgjoj një budallar në... Okej, unë Frrok Cupi në fakt e kam ftuar për të bërë bisedë, e lidhur me debatin që ka shpërthyer, ka disa ditë, pas punimit që ka publikuar Aurontare të pejzazhet e fjalës të Ardianëve Biut. Unë mund të pash një debat të dynjaja, të shkon shpesh atje, të pash një debat me Aurontaren, edhe të pash të shqetësuar. Pse e shqetësuar? Realisht, isha dhe jam i shqetësuar për këtë gjë. Për arsye se, unë e thash dhe aty paka shumë, kur lexon këto gjërat pa vërteta, edhe kur guxojnë njerëz, do më thënë, kur guxojnë njerëz, si që kishit dhe se ka një lidhje shumë të vërtet me programin tuaj, mendonë se isha në një andër, isha në gjumë, edhe pashtë në ndërë si kush kishtë rënë komunizmi. Do me thënë, ajo ndjesi më kryua, unë sikur e dija që sështë më. Dhe realisht jemi këthyër të gjykojmë përsëri, të vëmë në gjyqë gjërat të gjykuara. Po, kur thua që petë pa vërteta, për që ke fjallën? Qiko, e tërë ajo që shkruar për Martin Samajn dhe për Ernesto Liqin, nuk kanë të vërteta. Dokumentat besoj që janë të vërteta? Jo, nuk janë të vërteta. Dokumentit themelor, praktikisht, kjo angazhimi i ti me sigurimin e shtetit, është një dokument nëse shikoni, është një dokument... I Samajt, po. është një dokument e lishuar me datën 10, diku 10 maj. Të vitit 28 dhe nuk as shkrimin as firmen e Martin Samaj, nuk as fjallorin e ti pa dëshim së mund të kishtë. Është një letër e shkruar me vdekje fashizm diri popullit, qëfar kishtë kaluar prej vitësh kjulloj parule. Është edhe si kur tishte, dhe me thënë se Martin Samaj ka shënuar një gjë. Kjo është fake, është bosh, është guask, sepse Martin Samaj nuk ushtroj kur akte spiunazhi, për kundrazi, mbi bazën asaj vuajtje që kishte në burg, mbi bazën asaj ati dokumenti shpifës, a ju largu nga vëndi me 37 njërës të tjerë. Edhe pas taj po të vazhdojmë se ndoshta është shumë e pamundur ta marrim një për një të tërë atë shfarë është thënë, po ju themë se një pas një, ha pas hapi, të gjitha janë tërsisht pavërteta. Deri dhe tek një që s'kan vlerë, tek një vajzë me cilë në martua në Beograd, e cila thotë që është serbe, në fakt nuk është serbe. Po edhe po t'ishtë. Edhe po t'ishtë, po ju themë, edhe po t'ishtë. Nuk kanë vlera. Në fakt, lidu me të Samajn, edhe unë vurare që bëndet të silogizme atare, që mua nuk më mbushin në mëndi, që e nëzirët e bashkëpunëtorë të bës. Me fjallë, ishte e natyre spekulativ përfundimin ku e i do në të arrinde, sepse mund të ishën të vërtetat gjitha të gjithoshin, por nuk përvonin
faktin që ai ishte bashkëpunuar me UDB-n. Nuk lezohesh. Mund të jetë vërtet, mund të jetë vërtet. Historianët kanë thënë një gjë shumë interesante, ata që kanë interpretuar, kanë thënë se ky nuk është në, i aftë, një autor i tillë nuk është i aftë, nuk po them për personin, po autor i tillë me këtë maturi kulturore, nuk është i aftë të lexojë të tillë dokumenta. Më duket se është fjalor që përdoret vetëm për historian dhe e gjithçka është lexuar keq. Edhe sikur të kishte ndodhur një gjë e tillë, të tëra janë lexuar keq, janë qelluar, domethënë se do ndërpreva, i tëra është mbështetur mbi mendimin e sigurimit të shtetit për Martin Camaj. Jo, Frrok, sigur të jetë e vërtet, dhe sigur të provohet nesër, që Martin Camaj, po, ka firmosur të kontratën me sigurimin e shtetit. Dhe Martin Camaj, po, ka bashkëpunuar me UDB-n. Për ty, do ndryshoj mendimi për Martin Camaj? Në kohën kur unë kam kërkuar, në kohën kur e kam lexuar fshehurazi Martin Camaj. A pse ke lexuar fshehurazi? Fshehurazi kam lexuar, se na vini nga Kosova. Do të thënë, ne kishim një stil vitet e fundit të socializmit. Ishin disa njerëz, kemi qenë disa njerëz në Tiranë, ku na binte në dorë një libër, për shembull, Kamyn. Ose edhe Recep Çosi ka qenë ndaluar, për shembull romanin Vdekja më vjen për syve të till, unë kam lexuar fshehurazi. Dhe Recep Çosin Shkarpa, për shembull, e kam lexuar fshehurazi. Poezitë e Martin Camajt i kam lexuar fshehurazi. Domethën, ishte një rrjet që lindte diku librin. Po e kam dëgjuar, e kanë thënë shumë vet, po. Un kam qenë pjesë. Dorë më dorë, nuk e dija kush e ka lënë dhe kush do ta marrë të nesërmen. Dhe un para se ta takoj Martin Camajt, un kam takuar, kam qendruar gjatë me Martin Camajt. Para se ta takoj Martin Camajt, mendoja se vërtet ka qenë agent i UDB-s, i djallit me të birë, po përderisa sa ka qenë patriot në dobi të Shqipërisë, për mua të gjitha janë të justifikuara, dhe sigur të ishin. Në fakt, unë prandaj ta bëra të pyetje, sepse unë kam pasë primo shlagun këtu dhe bëra të njëtën bisedë, folëm për të njëtën gjë, dhe këtë i thashë, edhe sur provohet, që ai ka qenë me UDB-n. Ne nuk duhet të lejojmë vetes luksin të gjykojmë ca njerëz në rrethana mbietese dhe ndërkohë që kanë qenë përndjekur nga një regjim në cilin ne vuanim këtu. Po don, është njësoj të ti bësh procesin njeriu që ja ka bërë procesin dikush tjetër, po don. Edhe un nuk kam fjala vjen guximin edhe pacipsin ti bëj gjyqi njëri që nuk kishte mundësi të kthehej në vendin e vet shifte nën bab motër. S'kam se më shumë. Kjo është e tërë, kjo është e vërteta. Dhe e vërteta aq më tepër pastaj që ne përsërisim fjalët e akuzusit. Akuzusi ishte i lirë të bënte çdo lloj akuze, jo vetëm i lirë, po i stimuluar të bënte akuza. Dhe ai kishte pamundësinë totale për të mbrojtur. Dhe nuk mund të thoshte asgjë në mbrojtje të vet. Aq më shumë që mërgata shqiptare, ju e dini, në vitet e fundit krijoi probleme shumë të mëdha për shtresat intelektuale. Se ajo ishte një periudhë e përbërë nga agent, periudha kulmore luftës sotme, nga agent dhe diversant. Përgjithsisht mërgata të tërë kishin për qëllim për të rrëzuar komunizmin Shqipëri, që ishte qëllim i lavdruar për njerëzimit përparimtar botëror. Dhe nëse nuk do ishe diversant, do ishe një pjesë e vogël intelektualist. Martin Camaj dhe Ernest Koliqi qëndruan në elitat intelektuale të Europës madje. Martin Camaj ka qenë pjesë e politikës së lartë, në punë si lartë i politikës së shtetit gjerman. Bëj një pyetje, është për parantezë. Ti në duelin roje kufirë dhe diversant, për cilin kemë shumë mirë kuptim? Është një duel interesant, me disë kufitarit dhe diversantit. Kufitarit që sigurisht mbron adheon, adheon është në një regjim diktatorial, dhe diversantit do të përmbysë regjimin, po, kjo bartë në vetë dhe reziku që të bitë dëmë këtu. Për mendimin tim janë të dytë barabartë. Dhe me thënë, diversanti ka një qëllim që të në emër të një... Qiko, e di pse, kanë dhe frimzime të, si me thënë, të shpirtit të tyre. E kanë parë vlajnë duke u vrarë, e kanë parë duke vdekur, e kanë parë nënër, e kanë parë babajnë ose vlajnë një shokët, një miku. Dhe këto janë impresionet e fundit. Përveç që kanë, disa për tyre kanë kulturë më thellë, se e dini që bje fjala, këto organizatat për cilët flet ky autori këti shkrimit, janë organizate me statuse, do doja që t'u avia për pare, janë statuse fantastike. Do me thënë, ato kërkojnë rolin e familjes, kërkojnë rolin e pronës, kërkojnë etjere tjere. Kështu që ata ka një qëllim shumë të madhë që e bëjnë të gjë. Po dhe qëllimi për përmbysh regjimin është i fisë, më përmbysh. është i fisë.
Dhe regjimin që është armatosur me paratë të gjithë popullit, me djersën e gjithë popullit, ka armë. Ata s'kan armë. Ata janë fillikat, ndoshta të stimuluar nga angloamerikanë, si thotë Enverogjat, ndoshta stimuluar nga Jugoslavët për arsyet e tyre politike etj., por është një qëllim i fisë. Dhe ushtari i rojes, siç më thoni, është një viktimë. Unë nuk do doja kur që këtë binë të viktimë, por do doja që pushtetit bjerë viktimë e tyre. Unë e bërët për antejës për sola në vëmëndën e telesikusit dhe të sa terma që janë qikësit vjetër, dhe mode, kufitare dhe diversante. Jo, interesante, shumë interesante. Gjo, ti të dyrnjaja the që e këta kuar, e the tani, Martin Camaj, dhe i një moment ka thënë që nuk duhet të vinë në Shqipëri. Më sa mirë që më bani më... Po që, kishtë në i animozitet? Unë jam fëtuar... Me kërë kishtë e zëmërimin? Unë jam fëtuar nga Martin Camaj në diku nga bazditja, diku nga 9 ose 10 marsi, në shpinë e ti. Ne dy ndjemi mirë estetikisht se Martin Camaj rronte si një jetonte mes visnikëve të Gjermanë. Do me thënë, nuk jetonte si një, kësi që trajton këju, si një refugjat, me keqdashen më të madhe. A jeton të si fisnik dhe në shpinë e ti, kishtë gjithkohës gjuhtar, Amerikan, Gjerman, Austriak, Italian. Ta kemi odi që i rastet apo i kërkuar nga ty? A i kishtë marrë vesh përmjet disa të tjerve, se unë ndodhesha në Gjermani për një konferencë, për 4 sesione konferencët për partit e reja, isha në shkë në emër të Partisë Demokratike, për konferencët e partive të reja antikomuniste të Europës Jugëlindore. Kështë gjuar për Frrok Cupin, apo thjesht një shqiptar është aty e thajtë? Jo, a i kështë marrë vesh, edhe më ftoj në shpi, shkova në shpi, që ndruam sa në shpi me dy nga ata gjutartë që kishtë eftuar, njeri për tyri që e Amerikanë, biseduam se si është Shqipëria etj., dhe a i la pastaj dhe kemi shkuar për darkë, kemi qëndruar për darkë dhe një 12 natës. Dhe kemi biseduar për gjithë shka. Kemi biseduar për shumë gjera, për gjithë shka në atë orë. Aja është farë më ka bërë përshtypje, se do të këthejmë prapë për të stuaj, ndoshta është interesante, a ishtë një fisnik, a ishtë një lord, realisht në sjelje, në... Edhe në pamje, të regonë. Edhe në pamje, ishtë një gjithë që kishe të takërkoj, të takoj njëri të tilë. Ishe shkurtër apo i gjatë? I gjatë. Fotografia nuk e kam parë, jo s'e kam parë. Ishte aty në ekran, tek Denisi, po s'ka problem. Po ajo është farë më bëri përshtypje, se duke pirë verë, më tha që unë vetëm një vit jetë kam. Ishte marsi 91 që ta një fatë. Ishte i smurë dhe e dinte se kur të disë, dhe pasaj kam shkuar në studion, më kaftuar në studion e ti, dhe studion e ti ishte e tëra, një mur i tërë, si që është studion, me oraret, me orët, bashkë me Erikën, të shoqen. Më kanë të reguar orë për orë që Martin Camaj kështë të zëna dhe s'kishtë asë një orë për të lënë punën deri ditë që në mbyllë jetë a i ti. Kjo që një... Dhe kërë thoshtë të që unë në marsin që vjenë, në dukuan a gjusë me marsit nuk jam, nuk e thoshtë të kështu me melankoli, nuk e thoshtë të me... Që një burë shumë i kulturuar. Dhe kemi biseduar për shumë gjërat të tjera. Po të kemë momenti që mua më fiksua kjo që ka thënë, jo, nuk do vinë Shqipëri. Ishte përshka kësë mundjes, apo kishtë... Unë kam për një intervista të herë me te, dhe kam botuar, kam zërin e ti në kaset, në ato kasetat e vjetra. Dhe... Ta Shqipe kishtë Shqipen e... Shqipen e kulluar. Shqipen e kulluar. Dhe më tha që Shqipen... Gegnishten me cilën shkruan? Jo. Një gegnishtë shumë më të but, të të skërizuar, ose të më thënë të... Ta ardhur në, si me thënë, në gjuhën... Përpjekë për ta përafruar me standartë. A i më tha këtë gjë, do më thënë në tavolinë e ti vindë të që do ditë shtypi shqiptarë. Dhe duke bërë humor më tha që shiko, unë Shqipën e kam ruajtur, Shqipën letrare e kam ruajtur edhe duke lezuar zërin e popullit. A ishte shumë i shliruar, ishte një burë shumë i shliruar, ishte një mëndje, mund të them që ishte një gjeni. Dhe biseda që kemi bërë, dhe më dhe në pse nuk do në të vindë në Shqipëri, ma ka thënë dy herë. Edhe në pas mesnate, kur unë duke unë darë me të në borë, i thash, do në vishë në Shqipëri, do... Por dhe herën e parë, më thash, qiko, unë nuk jetoj, ka i gjatë, edhe kam shumë të shkurtë.
e para dhe kam çdo orë të zënë. Po dhe sikur, më tha, unë nuk vim në Shqipëri, sepse nuk duhet ta shoh atë vend. E thoshte me ftohtë, nuk e thoshte me as me urrejtje, as me inat etj etj. E nuk vi tha sepse një arsye që mua më kujton vrasjen e shokëve të mi. Mm-hmm. E para e dyta, nuk mbaj mend asgjë nga e vend, sepse letërsia realizmit socialist më ka deformuar tër reliefin e vendit, e jo më shpirtin e vendit tim. Pse kështë ndjeku letërsin? I lezon të gjithë shka Shqipë. Mm-hmm. Lezon të gjithë shka. Pa dhe më mi skara, sepse mund të shkët akuar njerë që mund të këshin shgënyrë. Po, me siguri. Edhe politikanë. Po, një detaj shumë interesant është se këta i studiojnë, ose si me thonë që për merem me Martin Samen, në fakt, as një mita e Martin Samen nuk është. Martin Samen mendon të për atë dheun e ti në mënyrë të vazhdushme, në mënyrë, si me thonë, të thellë, në mënyrë shumë të kultivuar. Po, ju them një gjë, një fakt, për cilin me siguri është e informuar edhe sigurimi i shtetit të tërë edhe byroja politike, Franz Josef Strauss, i cili, si që mbani mend, erdhi tre herë në Shqipëri që nga 84, me qëllim që të investojë në Shqipëri, të bëhet Shqipëria. E dini ju, du të them që Franz Josef Strauss është frymzuar, është nxitur nga Martin Camaj për të ardhur. Ishte miku më i ngushtë i Martin Camajt. Dhe tregimi që më tha Martin Camaj në momentin kur po flisim për këtë gjë, më tha që herën e tretë, më tha herën e tretë, nuk shkoj më Martin. I thash të lutem, janë të varfër. Ai është një vend i vogël, është një vend i bukur, bëhet. Ishte i sigurt që ne ishim të varfër. Sigurt se më material, me fjalë. Ai bërdesa nuk kishte shkelur, kishte shumë njerëz kishin iluzion. Jo, po dëgjoj propagandën, krijoj idea dhe ishin me dojnë kopë zhur. Kam përshtypjen se informoi sepse kishte nuk kishte nga fluturakët e që për shembull ju keni të drejtë sepse shumë njerëz shqiptar që kanë kaluar, kanë shkuar me që janë emigruar shpejt në Amerikë për shemb. Amerika e ka këtë problem. Po jo Europa se si duhet kishte tjetër informacion. Ata mendojnë se këtu ishte mirë, ishte bukur, po varet se çfarë i thua vetes. Kështu që po Martin Camaj ishte shumë informuar se, sepse kishte kontakte të vazhdueshme jo vetëm me letërsinë, po kishte kontakte të vazhdueshme me politikën gjermane e cila informonte se çfarë ndodhte në Shqipëri. Jo tash, ai ishte një nëpunës i lartë i shtetit të lirë të Bavarisë. Për mua Frrok gjë më e rëndësishme është që qoftë Koliqi, qoftë Camaj, po jemi akoma te Camaj, nuk ka të regjistruar asnjë frazë të tyre nëpërmjet të cilës ata të kanë lënduar, le të themi, simbolet kombëtar apo kombin, vetë gjitha gjërat që i kanë shkruar në funksion të me patriotizëm, me dëshirë, që ky vend bëhet i mirë. Kështu që kjo është një arsye tjetër që ne ata ti konsiderojmë thjesht siç janë, por eksponentë rëndësishëm të kulturës shqiptare dhe këtu. Ata për fat po të kishin qenë këtu, jam i sigurt që do kishin vuajtur, do kishin vdekur në parlament duke punuar tokën, do ishin disa mediokër si shumë të tjerë, patën fatin që jetuan në botën e lirë, por ditën të përdorin arsenalin e madh të detyrimeve në atë botë. Dhe gjithkohës mendonin pozitivisht për vendin. Nuk ka një frazë, siç po thoni ju, që t'i thënë kundër kombit shqiptar ose kundër Shqipërisë. Nuk ka një. Po lidhur me Koliqin, për të zhvendosur te Koliqi tani. Për Koliqin është e provuar me një lloj sentimenti i profashisti, i shprehur që gjatë luftës. Kjo gjë, sipas te e lëndon, e dëmton, e komprometon. Vet Koliqi ka një shënim diku, është shkruar në një gegnishe shumë të ëmbël, ku thotë se edhe pse msulmojnë kaq shumë të atë mërgatës dhe një nga gjutart ose një nga shkrimtarët amerikanë i thotë më thotë që e di pse sulmojnë kaq shumë, se do të thonë e shpifnin, e bënin etj etj. Se sulmojnë sepse nuk je si ata, pse shqetësohesh? Se atëherë kishte konflikte shumë të mëdha në mërgatën shqiptare. Kishte, thashë e theme, i sigurimi i shtetit kishte bërë, ju e dini, së s'kam se pse shkoj. Atëherë të kthehemi këtu, vetë Koliqi ka thënë që edhe unë kam gabuar. Dhe si duket, duke i shkuar jeta, e mendoj si duket këtë gjë, që ai kishte qenë ministri i jashtëm, kishte qenë ministri i arsimit, kishte qenë shumë gjë. Por ai kthehemi tek pyetja jote, të thelbi pyetjes suaj. Thelbi pyetjes është ky. Pse Koliqi ka kolaboruar me fashizmin? Mm-hmm. Nuk është fjala se ai kolaboroi me një gjë që edhe kishte mundësi të mos kolaboronte,
Për shembull, atëre alat të Shqipërisë ishte fashizmi, ishte Italia, ishte Gjermania, deri në momentin e shpërthimit të luftrave. Në sajt të Italisë dhe Gjermanisë u shlirua Kosova. Derisa erdhi komunizmi, Kosova ishte tokë lirë, ishte për ne e lirë. Ernest Koliqi në sajt të këtij bashkëpunimi arriti të hapë 173 shkolla fillore në Kosovë dhe 3 mesme. Është një vepër gjigande. Dhe vim të gjëja tjetër pasaj. Atëherë s'kishte NATO, se po t'kishte NATO, Koliqit do i thonim, pse s'bashkëpunove me NATO, po bashkëpunon me këta. Shqipëria do kishte bashkëpunëtor për të realizuar qëllimet e veta politike, diplomatike, etj, etj. Pastaj, vetë sigurimi i shtetit, i cili e prozvalt atë shumë Koliqin, duhet të di se një pjesë e madhe e udhëheqësve të partisë komuniste kanë qenë fashistë. Ju e dini shumë mirë. Sigurisht. Po, në naturalitet jetojmë, në skemi pse kalojmë në një epokë tjetër për të gjuguar. Unë në njerë Frrok përbijim të shkoj me mëndje, të zhvendosëm në atë periudhë dhe të vë vetën time në vëndin e Koliqit, apo të njerëzve tjerë. Jemi në vidin 1922-23, edhe situata është ajo që ne e njohim a posteriori, edhe zgjedhjet janë ose do dilin manë të luftoj, ose letë mbetemi të vitit 39, do në kur pushtua Shqipëria. Ajo është një finale e 15 apo 20 viteve të një loj kolonizimi italian që ka pas Shqipëria, i cili kështë edhe në frut e suksese. Dhe Shqipëria kështë parhajrë nga e punë. Dhe në potisha intelektual, unë do të mirë prisje një loj pushtimi rrethanjë që plasi luftet dytë botërore. Nuk është një zgjedhje e çmendur dhe butallaq, është bërë një zgjedhje in bona fide, mendoj unë, për të mirën e kombit. Ashtu e kam parë ata. Ne e gjykojmë a posteriori, por në atë moment mund të bënim se cili për nesh mund të bënda zgjedhje. Po besoj kemi 30 vjetë, kemi ka shumë vjetë për të ardhë të kemë mendje lirë. Duhet të ishte shliruar mendja, pse mirë në vitet 70-80 mund mos gjykonim kështu. Realisht mund mos gjykonim dhe s'kemi qenë aq të lirë, mendje aq të hapur sa gjykojmë. Po të gjykosh ndryshe sot, dhe të thuash që unë s'do kisha bashkëpunuar kur me Italinë, ose me Gjermaninë, ose s'do kisha luftuar, qoftë edhe, lejom një ta teproj pak, qoftë edhe me djalin për të përmbysur komunizmin në Shqipëri, kjo do të thotë se mendjen e ke akoma të ngushtë dhe të është ngurësuar që atëre. Dezavantazhi i figurave tila është që kolaboracionizmi është dënuar edhe nga regjimet demokratike, edhe nga francezët, edhe në këtë kuptim ata kanë dalë pak zbuluar, po unë vetë kam i lloj mirë kuptimi për këta, sepse nuk është vetëm Koliqi, po është Mitat Frashri, po është Ermeti Frashri, po janë njerëz që kanë hedhur themelet e krijimit të kombit shqiptar. Ne nuk i kemi kolaboracionit çfarë do. Ata janë më të rëndësishme. Krisht ata ishin së bashku. Shikoj, është një figurë tjetër kaq e madhe, një sufluzaj, që këta e kanë fshehur qysh atëherë. Është një burr i kulturuar i jashtëzakonshëm, është një poet shumë i madh. Ai ishte miku i tyre. Domethënë, akoma ne s'kemi zbuluar vlerat tona të mendjeve të lira dhe akoma pa u zbuluar ne i godasim me mentalitetin e tyre e sigurimit. Në atë periudhë Frrok është interesante, nuk e di nëse e ke pyetur veten, unë nuk kam një përgjigje, po thuaj se e gjithë elita shqiptare asaj kohe ose ishte kundër komunistëve ose u përpoj të bënde se hijgjirën apo se hijgjeshën. Është e çuditshme, nuk e di nëse ke një përgjigje për të lloj qëndrimi dhe rreshtimi. E gjithë elita. Duke përjashtuar njerëz numërojnë me gishtat e dorës, që kanë bërë zgjedhje tjetër. Kam frikë se vetë tërësia politike ua ka damkosur këtë gjë. Jam dakord se ndonjëherë mas. Po pjesa tjetër pastaj ishin edhe mendje të lira, por të pa guximshme dhe të pa rrethana për të ardhur në këtë konkluzion që... Unë për shkakun kam njohur Zef Malajn. Oh, pas ka njohur shumë mirë të rësishme. Ku ke njohur? E kam njohur në bibliotek. Zef Malaj punon të në bibliotek komtare, edhe unë punoja në bibliotek komtare. Dhe Zef Malaj nuk fliste asë një fjalë, si kur 10 orë të punon të atje, nuk fliste asë një fjalë. Dilte nga puna, këte biblioteka vjetër ka qenë këtu ku është komuniteti musliman, dhe nga puna dhe askush nuk mendon dhe se Zef Malaj ishte, ose lasgush për adesin, ne kemi ditur të vdekur. Kështu që vetë regjimi, ose mendja e mbyllur e njeriut, se regjimin e bën mendjet e mbyllura, për të thënë vërtetën. Dhe do të thoja dhe për demokracinë në... Desha them, a mund t'ja falja unë Zef Malaj që bënda ashtu? Zef Malaj që burri kulturuar, jeton të gjithë ditën në bilibra.
ti them se duhet bënte më shumë si t'ja kërkoj. Do të them ishim të gjithë në të njëjtin gjë ose ju thatë sisteme demokratike me të drejtë thatë. Kjo është vërtet që kolaboracionizmi ndëshkojnë elitat politike, jo demokracia vetë ose shtrembërimi demokracisë, se demokracia është një thes shumë i madh ku futen atje futen gjithçka. Kështu që ky konotacion e ka rënduar dhe situatën në Shqipëri. Kolaboracionist është një fjalë e keqe dhe kaq. Frrok, është një bisedë që ne sigurisht mund të vazhdonim, por ne duhet të mbyllim në fund bisedës. Unë kam e dy tjerë pas teje. Mirë. Ishte kënaqësi që të pata këtu. Faleminderit edhe për mua. Mirë, atëherë kjo ishte biseda që unë pata me Frrok Cupin. U përpoqëm të themi disa gjëra që unë nuk i kam dëgjuar në studio të tjera, më vjen mirë që u than këtu. Biseda tjetër do të jetë me një zonjë, është quhet Liliana Shqyriu, është doktoresh dhe do të flasim për Covidin, i cili duket, sipas meje, nga vëzhgimet e mia, më rezulton që duket sigur po jetojmë një lloj histerie të Covidit, nëse mund ta përdorë këtë term. Do flasim me doktoreshën për të punë.